Jetën time moj, e, kam jetën time moj, o, o surrat, o surrat, o surrat Selini, o surrat Selini, ku është ti, ti, po ti pse mohon krevatin, pse krenohesh me krevatin, njëherë mohon njëherë, o vajzë e dashur, o Mira, Mira, o Mira, Rogerta, a, Mira, Mateo, o Mira, Mateo, ti duhet të bësh me Brikenën, Mira, apo Gimba, Gimba, Mira, Artana, apo Matea edhe ti, se dhe ti, po ti ke dashur të ndërtosh trekëndësha me Mateon, nuk jam unë ajo, je ti ajo, je ti ajo që ndërtoje klipe për Prime me trekëndësha xhelozie me Mateon, jo unë, jo unë e dashur, jo unë e dashur, jo unë e dashur, o Niles, o Niles, o Niles, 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 po ti flet me fjalët e tjerëve, ti kështu je, ti kaq e aftë je të flasësh me fjalët e tjerëve, të kopjosh fjalët e tjerëve, të kopjosh fjalët që shpifin të tjerët, kurrë nuk e kam thënë atë gjë, kurrë, kurrë nuk e kam thënë atë gjë, e pra po kur nuk e di, kur nuk e di, nuk je e aftë ta përsërisësh, kur nuk e di, mos e, mos, mos shpik, mos je aftë, Mos je aftë të përsërisësh fjalën që nuk je aftë t'i çosh përpara. Ti nuk i çon përpara. Unë kam ndjenja për Juelën edhe për njerëzit që më presin jashtë. Këtu asnjë lloj ndjenje. Asnjë lloj ndjenje. Po ti je sigurt? Apo ti je dashuruar me Mirin? Ë, e dashuruar me burrë të martuar. E dashuruar me burrë. Ti je dashuruar me Mirin. Ti je dashuruar me Mirin dhe tani do hedhësh ndjenja për tjera. Ti je dashuruar me Mirin, a, pse përgjigjesh? Ti je dashuruar me Mirin dhe do hedhësh, do hedhësh akuzat e tjera tani, do bësh lojën që unë që në fillim panc, aty ku ti moj vajzë ke prek aty ku nuk prek njeri, edhe unë kam qenë e para që e kam vënë re atë, në rregull, në rregull, ti ke dashur, ti ke dashur të bësh valle gjithmonë me Mirin, me njerëz të tretë që i keni nxjerrë të gjithë jashtë, si më e nxore burrin tënd jashtë, ë, e di si dole ke portokallia, ke portokallia ke dalë si një kopsht, si një vogëlush e kopshti, Tu bo kështu? Si ka mundësi? Po ti ku ishe? Po ti ku ishe? Po unë kështu, po ti ku ishe? Ti ku ishe? Falsiteti i dasmës tënde. Ku ishe ti? Ku ishe ti? Ku ishe ti? Falsiteti, repertori i dasmës ka qenë po ndërtonte emrin e saj. Ku ishe ti? Mos e kopjo Rogertën se do e djegësh veten. Juela do digjesh. Për ndjenjat e tua për Mirin që s'ke guxim kurrë. Juela do digjesh. Fitorja ime është ajo. Juela do digjesh nga qëndrimet e tua këtu brenda do digjesh. Ti do digjesh. Juela do digjesh por si zjarr. Kujdes. Juela kujdes. Unë prap rilind. Kujdes Juela kujdes. Juela kujdes. Kujdes se do digjesh. Ke përfundu ke shindriti për këshilltar. Shëndriti ty t'i vish anash dhe të të vi turp që e mundohesh ta ulësh Shëndritin në këtë mënyrë. Ti nuk ja del me pak këshilla këtu brenda. Ti të të vi turp që mundohesh t'i ulësh njerëzit e tjerë në këtë mënyrë.